Jemi në hapësirën e intervistës, sot do të flasim për shëndetësinë. Është bashkuar me mua në studio doktoresha Eugena Tomini, infeksioniste epidemiologe. Mirë se erdhët. Shëndetje. Do të flasim sigurisht për rastet e fruthit, duke qenë se fillimisht u duk sigurisht e një prag epidemie, doktoresh, për mënyrën se si u shtuan rastet. Sa ka shkuar deri më tani numri të prekurve nga fruthi dhe a ka një rrezik të tillë alarmant, duhet thënë? Atëre, fakti jemi në një sezon virozash dhe pa diskutim që interesohemi për çdo shenjë klinike që ne shfaqim personalisht apo edhe tek popullata e gjerë. Dhe realisht në këtë lloj stine virozat respiratore janë më së dukshme. Ndërkohë fruthi si një sëmundje ngjitëse infektive virusale, normalisht që në ditët e para se sa të shfaqet me rashin apo me komplet simptomatikën e tij, shfaqet si një virozë respiratore, me rrjedhje të hundëve, lotim të syve, skuqje të pjesës së bardhë të syve, temperaturë të lartë, shumë të lartë që shfaqet që në ditët e para dhe mbas 3-4 ditëve shfaqet rashja apo egzantema e lëkurës. Dhe në këto momente, qoftë 3-4 ditë përpara dhe 4 ditë pas shfaqjes së rashit apo të egzantemës, pikave në lëkurë, personi është kontagioz apo infektues për të tjerat. Deri në këto momente kemi 45 raste të cilat janë konfirmuar nga laboratori virologjisë në ISHP. Janë të çfarë kategori? Janë fëmijë, janë të rritur? Atëherë theksojmë që 70% e tyre janë fëmijë të moshës 1 vjeç apo 9 vjeç. Për vetë faktin se është grup mosha e cila është e pavaksinuar, ose për arsye të ndryshme kemi dhe një pjesë të rasteve të konfirmuara që kanë shtyr periudhën e vaksinimit. E kanë shtyr më tej se 12 muaj. Përpara se të shkojmë tek shtyrja, pasi ka disa arsye. Trajtimi i të prekurve me fruth kryhet në qendrën spitalore universitare Nën Tereza dhe si funksionon? Atëherë çdo spital rajonal. Nuk është një trajtim i vështirë apo është njësoj si virozat e tjera? Shumë e vend pyetja, është si virozat e tjera, por ka komplikacione. Dhe ndërkohë është një sëmundje, e thash dhe në fillim që është sëmundje ngjitëse dhe ka kontagiozitet shumë të lartë. Në qoftë se një pacient brenda kësaj dhome që jemi është konstatuar me fruth, virusit qëndron brenda kësaj dhome dhe 2 orë mbasi pacienti është larguar nga kjo dhomë. Pra rezistenca e tij në ajër, sepse është një sëmundje që transmetohet nëpërmjet spërklave dhe kollitjes të shtimës, pra kur nuk respektohet etiketa respiratore, por dhe një pacient kur është si smur, normalisht do inspirojë dhe do ekspirojë. Kështu që transmetohet. Dhe shumë e rëndësishme izolimi i tij. Çdo spital rajonal në rang kombëtar mund të menaxhoj një rast me fruth, po të izoloj pacientin dhe ta trajtoj atë simptomatikisht në rast se kapet në kohën e duhur. Por fruthi ka komplikacione të cilat në qoftë se agravojnë një humbasen në jetën e pacientit. Kur këto komplikacione, kur vërehen, kur ndoshta për shkak edhe të gripit të stinës ndodh ndërlikimi edhe bashkimi bashkë me fruthin, apo kur ka pacientë të cilët ndoshta janë edhe vuajnë edhe nga probleme të tjera shëndetësore ndoshta? Atëherë, në qoftë se fruthi nuk kapet që në momentet e para dhe mendojmë që kjo egzantema në lëkurë mund të qëndrojmë 3-4 ditë në shtëpi me një temperaturë të lartë. Egzantema shfaqet në lëkurë, por shfaqet në nivel shumë të dobët. Shpesh neglizhojmë edhe shenjat respiratoре, të cilat fruthi favorizon faktin që pacientit i ulit imuniteti dhe i mbivendosen infeksionet të tjera respiratore, siç mund të jetë pneumonia apo bronkopneumonia, mund të jetë një otit apo dëmtim infeksioni veshit, deri në encefalite apo prekje të trurit që janë fatale për jetën. Prandaj kapja në kohë, trajtimi simptomatik dhe mos neglizhenca e rastit deri në komplikacione do të favorizonte edhe përmirësimin në kohë të rastit. Për të gjitha rastet, prindrit apo pacientët cilët identifikojnë këto shenja, çfarë duhet të bëjnë, si duhet të veprojnë, duhet të drejtojnë tek urgjenca apo tek mjeku i familjes? Atëherë, absolutisht që hallkat e zinxhirit të sistemit shëndetësor nuk duhen neglizhuar. Qoftë mjeku pediatri, qendër shëndetësore apo mjeku i familjes, kontakti i parë duhet të jetë primar me ta. Dhe më pas, në qoftë se kërkohet një specialist, qoftë infeksionisti apo specialist më të mirë në qendrën spitalore universitare, mund delegohen aty. Po pa në shkaluar hapat drejt sistemit referimit, tek mjeku i familjes dhe mjeku pediatër. Gjithkush me eksperiencë në punë dhe në praktik njeh një rast me fruth, në shenjë në momentet e para të dyshimit, rasti delegohet drejt qendrës spitalore universitare apo spitaleve rajonale, ku izolohet dhe merren masat përkatëse. Jemi në një situatë kur rreth 4% e fëmijëve apo jo në nivel kombëtar janë të pavaksinuar. Çfarë ndodh, doktoresha? Cilat janë disa nga arsyet që prindrit zgjedhin të mos i vaksinojnë fëmijët e tyre? Kur i referohemi 4%-it, i referohemi një totali 100%.
Ndërkohë, sipas rekomandimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ne kemi një mbulesë vaksinale goxhat lartë, që shkon 96-97%. Dhe ky 3% apo 4% që del nga ky total. Dhe krenohemi me faktin që kemi mbulesë vaksinale shumë të mirë. Por ky niveli ulët përqindje është për vetë faktin, sepse kemi akoma në grupe të popullatës, të cilët për arsye nga më të ndryshme të refuzojnë të kryejnë vaksinën e frut rubéol parotitit apo MMR-s. Dhe për këtë arsye, këto grupe përcaktojnë atë shifrën e 4%-it, që mund të jenë grupe religjioze, të sektit musliman, të cilët mendojnë që vaksinimi mund shfaqë sëmundje infektive të tjera, apo mund shfaqë autizmin, apo intelektual të rinj në thonjza që nuk preferojnë të kryejnë asnjë lloj vaksinimi të kalendarit kombëtar të vaksinimit në Shqipëri, dhe për këtë arsye krijojnë këto grupe dhe kjo përqindje në lidhje me vaksinimin e parapambetur, apo me refuzimin e vaksinimit. Por duhet theksuar që ne që nga viti 2017 kemi bërë një promovim në lidhje me vaksinimin, apo marrjen e një doze kujtese të organizmit për gjithë popullatën e fashës së grup moshës të viteve 80-90, deri 99 ka shkuar në këto momente që flasim, që të vaksinohen me një vaksinë kujtese, me një dozë vaksine kujtese, në qoftë se në kalendarin e tyre nuk kanë evidentuar asnjë dozë të bërë gjatë kohës, gjatë jetës së tyre deri në këto momente. Për shkak se nuk kanë bërë asnjë vaksinë fruthi, apo ndoshta për shkak se ka pasur problematik në atë kohë bërja e kësaj vaksine? Cila është arsyeja? Vëzhgimi i kartelës së tyre ka dy momente. Ose nuk kanë kryer vaksinën gjatë kësaj periudhe, për arsye nga më të ndryshmet migrimet e brendshme, migrimet e jashtme, lëvizjet e popullatës, dhe për arsye të tjera që i përmendëm më sipër, por kemi edhe faktin që mbas vitit 2000, zinxhiri mbajtës ftohës i vaksinave ka pësuar një revolucion në Shqipëri. Dhe po themi që kemi 18 vjetë që sigurojmë një zinxhir të ftohës, ruajtës të vaksinave në mënyrë optimale. Dhe absolutisht që para viteve 2000 nuk hedhim poshtë ruajtjen e zinxhirit ftohës, por nga studimet tona janë evidentuar që efikasiteti i vaksinës gjatë kësaj periudhe nuk ka qenë në nivelin e pritshëm nga ana jonë. Dhe për këtë arsye janë bërë promovime të ndryshme në lidhje me fushatën e vaksinimit të kësaj fashe grup moshe. I janë përgjigjur kësaj fushate? Absolutisht që po. Por duhet të theksojmë dhe faktin që gjatë periudhës javës fundit dhjetorit dhe deri në javën e fundit janarit, ne nga mosha e prapambetur e aplikimit të vaksinës, qoftë edhe për moshën deri në 12 muajsh, që aplikohet vaksina e MMR-s apo e frut rubéol parotitit, nga 1500 evidentuar në Tiranë, të cilët ishin me vaksinim të prapambetur, 1000 prej tyre vetëm prej kësaj intervali kohor, 4 javor, janë aplikuar vaksina të prapambetura. Shkurtimisht, për të gjitha ata prindër që ndoshta e kanë shumë me merak, sepse e konsiderojnë vaksinën e fruthit si shkaktare të autizmit, ka ndonjë teori që mbështetet me argumenta për këtë gjë? Absolutisht që po, që nga viti 2015 studimet kanë përforcuar faktin që vaksina e frut rubéolës nuk lidhet fare me autizmin. Studimi i cili e përforcoi akoma më shumë te grupet e fëmijëve të cilët vuanin nga autizmi, dhe motra dhe fëmijët e tyre, motra dhe vëllezërit e pacientëve me autizëm, kanë aplikuar vaksinën e frut rubéol parotitit dhe nuk është shfaqur autizmi. Dhe ndërkohë, rreth 12.000 studime të tjera qarkullojnë në websajte të ndryshme shëndetësore, i referohemi vetëm websajteve apo studimeve të cilat janë zyrtare shëndetësore, të cilat referojnë që autizmi nuk ka lidhje absolutisht me aplikimin e vaksinës frut rubéol parotitit. Websajteve që bëjnë publikime shkencore të bazuara... Absolutisht shkencore të bazuara në rastet dhe në studime në reale në njerëz dhe në pacientë të cilët e vuajnë ose jo autizmin. Doktoresha, vaksina e fruthit është e detyrueshme apo është e këshillueshme fort për të bërë? Atëre, vaksina e fruthit është e detyrueshme në bazë të kalendarit kombëtar të vaksinimit. Studime prevalente janë bërë në popullatën shqiptare, u mbështetur dhe në Organizatën Botërore të Shëndetësisë, dhe paraprakisht që të realizohet një kalendar kombëtar vaksinimi, studiohet ana epidemiologjike e sëmundjeve infektive. Duke qenë se ne kemi shumë vaksina në kalendarin kombëtar të vaksinimit dhe vit pas viti gjenerohet kalendari me vaksina të reja, rrjedhimisht këto sëmundje infektive nuk janë më të shfaqura në vendin tonë.
dhe kuptohet, më mirë është parandalosh se sa të kurosh më pas. Kështu që aplikimi këtyre vaksinave është mos i detyrueshëm dhe i aplikueshëm sipas nivelit kombëtar që kemi. Këtë do t'ju këshilloni edhe prindërve që ende nuk i kanë vaksinuar fëmijët e tyre? Unë do t'ju sugjeroja të gjithë prindërve të rinj, intelektualëve të rinj në thonjza, komuniteteve religjioze të cilët refuzojnë të aplikojnë vaksinën e fruth rubol parotitit, të paraqiten ndaj çdo qendre shëndetësore, të kryejnë vaksinat në kohë dhe të respektojnë kalendarin e vaksinimit, sepse është shumë e mirë për shëndetin e fëmijëve të tyre, po edhe për të ardhmen e vendit. Vaksina e frutit mund të bëhet në çdo qendër shëndetësore përkatëse dhe është falas? Absolutisht. Vaksina e fruth rubeolës është, apo e fruthit në veçanti, meqense ju e përmendët, është falas, është vaksinë e mbështetur nga shteti shqiptar, është brenda kalendarit kombëtar të vaksinimit, kryhet në çdo qendër shëndetësore në nivel kombëtar dhe mund të kryhet dhe në qendrën spitalore universitare për të gjithë kontaktet e pacientëve që janë të shtruar dhe të konfirmuar me diagnozën fruth. Të gjithë fëmijët padyshim që që është e këshillueshme për ta bërë, por të rriturit, deri në çfarë moshe mund të bëhet si vaksinë? Nuk ka kufi. Nuk ka kufi. Dhe është e njëjta dozë? Dhe e njëjta dozë, e njëjta vaksinë që ka qarkulluar dhe vitin më përpara dhe në këto momente që flasim. Mjaftojnë të referojmë i kalendarin personal të vaksinimit. Dhe në qoftë se evidentojmë që kemi doza të mangëta të aplikimit të vaksinës, apo në fushata të ndryshme ku ne kemi aplikuar vaksina në 2001, në 2004 dhe më vonë të gjithë femrat e moshës riprodhuese. Në qoftë se nuk evidentojmë një aplikim të tillë dhe një dozë kujtese, absolutisht që të gjithë qytetarët apo të gjithë banorët janë të lutur pranë qendrave shëndetësore të aplikojnë një dozë kujtese për organizmin. Duhet të jenë ndoshta të mos jenë të prekur nga virozat të tjera për ta bërë vaksinën? Sigurisht që çdo aplikim vaksine kërkon kushte shumë të mira shëndetësore. Do me thënë, një person i cili shikon veten shëndetshëm mirë, është i lutur të aplikojë vaksinën në çfarëdo lloj momenti, por kryesisht në orët e para nga ora 9 deri në orën 12 para ditës, sepse më vonë është e këshillueshme si për fëmijët e vegjël që aplikimi ndodh në orët e para të ditës. Por çdo moshë është e lutur të aplikojë vaksinën dhe është e lirë në çdo qendër shëndetësore. Dhe dukesh pas momentit të injektimit, trupi krijon menjëherë mbrojtje apo kërkon pak kohë? Atëre, në imunitetet normale, për njerë organizmi fillon edhe aktivizon sistemin imunitar për reagimin imunitetit qelizor dhe humoral. Por dal nga dal, sistemi imunitar forcohet që shkon nga 2 javë deri në 3 javë mas aplikimit vaksinës. Veç fruthit, jemi sigurisht edhe në sezonin e gripeve, cilat janë llojet që janë tashmë në këtë sezon që kanë prekur në qarkullim pacientët? E theksuam edhe në fillim, jemi në sezonin e dimrit dhe sezon virozash njëkohësisht. Kemi përveç viruseve të gripit që është AH1N1 pandemiku dhe virusi tipit B, përveç këtyre 2 viruseve qarkullojnë dhe virozat të tjera respiratore, të cilat popullata gjithkush që është prekur është e ndjeshme ndaj kësaj situate. Kemi një trend në rritje të hasjes infeksioneve respiratore të sipërme dhe të poshtme, por gjithmonë e pritshme për stinën, e pritshme për sezonin dhe për javët e janarit ku ne po e përjetojmë këto ditë. Kemi shifra deri në sa ka shkuar numri? Po fakti jemi deri në 16.000 shifra të hasjes infeksioneve respiratore të sipërme dhe të poshtme. Kur mund të flitet për epidemi gripale? Sa duhet jetë shifra? Duhet arrim në nivelin e 18.500 të rasteve të infeksioneve respiratore sipërme dhe të poshtme që të arrim në stadin e epidemisë. Pra deri në këto momente nuk ka ndonjë nuk kemi në epidemi. Po cilat janë disa nga simptomat? Ju i përmendët disa të rrugëve respiratore. Fakti që kataralet respiratore, kryesisht rrjedhja nga hundët, konjuktiva e syve e skuqur, lotimi i syve, temperatura e lartë janë disa nga shenjat karakteristike të çdo infeksioni viral, stinor. Megjithatë, plogështia, dopsia muskulare, pamundësia për të kryer atë lëvizje të rutinë të ditës e privojnë pacientin për të vazhduar më tej. Po sigurisht që gripi, si çdo sëmundje tjetër infektive, ka komplikacione. Ashtu siç folëm më përpara për fruthin, po edhe gripi ka komplikacione dhe nuk duhet neglizhuar asnjë shenjë. Duhet detyrimisht merret mjekim dhe duhet bërë vizita përkatëse tek mjeku i familjes, po kurohet me antibiotika apo në varësi të situatës së pacientit? Sëmundjet virale nuk kurohen me antibiotik, sëmundjet virale kërkojnë antiviral. Por kur kemi në terrenin e një sëmundje siç mund të jenë virozat respiratore, gripi apo fruthi mbi vendoset,
edhe një smundje tjetër bashkëshoqëruese, që është komplikacion, pa diskutim që kërkohen dhe antibiotikut, po pa këshillën e mjekut asnjë vlerësim paraprak individual nuk duhet kryhet. Në këtë sezon virozash, ka një tendencë ndoshta nga mjekët për t'i mbingarkuar pak pacientët e vegjël, sidomos me antibiotik për të shmangur rreziqe të tjera? Atëherë, realisht, ekzistojnë protokolle në ndjekjen qoftë moshës pediatrike dhe në moshës rritur. Dhe ndjekja e këtyre protokolleve qoftë nga mjekët pediatër, përgjithshëm apo specialist, ndiqet rigorozisht. Kështu që nuk shikohet në një tendencë për mbingopje me përdorimin e antibiotikëve. Por sigurisht, frika, kryesisht në moshën e vogël, nën 5 vjeç, për mbivendosjen e komplikacioneve që është më se normale nëse në një terren në një imunitet të dobësuar, një infeksion viral prezent dhe mbivendosja e komplikacioneve, pa diskutim që kërkon edhe përdorimin e antibiotikëve. Këto dy viroza që ju përmendë, doktoresha, zgjasin në kohë, janë disa ditë, prindrit duhet të alarmohen që ditën e parë, apo ndoshta duhet presin virozën e cila ka zgjatjen e saj deri në 3, 4 apo 5 ditë sipas? Sigurisht që intensifikimi i shenjave, shfaqja e shenjave në mënyrë të vrullshme, bruske, është shumë e rëndësishme që menjëherë duhet kërkojmë ndihmën e pediatrit për moshën pediatrike dhe të mjekut infeksionist për moshën e rritur. Por faktikisht shenjat e infeksioneve virale procedojnë me shpejtësi dhe nuk duhet neglizhuar. Kështu që në 3-4 ditëshin e parë, pa diskutim, nëse temperatura brenda 48 orëve nuk ulet, duhet kërkuar ndihmë mjekësore, sepse infeksioni viral procedon akoma më shumë dhe mund të agravojë situatën. Cilat janë kategoritë më të rrezikuara? Duhet theksojmë që në bashkëpunim dhe me Ministrinë e Shëndetësisë, Instituti i Shëndetit Publik, përveç grupeve të riskut duke i vlerësuar për shkak të problematikave apo imunitetit, dhe vaksinimi kundra gripit ka patur rëndësinë e vet, sepse është i dyti vit rresht që për mbar popullatën aplikohet vaksinë falas nga Ministria e Shëndetësisë për grupet e riskut, që janë fëmijët nën 5 vjeç, janë moshat e rritura apo moshat e thyera, mbi 60, gratë shtatzana, fëmijët apo dhe të rriturit me smundje bashkëshoqëruese siç janë ato kardiake, hipertensive, me smundje të diabetit, smundje kronike të cilat ulin imunitetin. Pra shumë e rëndësishme respektimi i rregullave shëndetësore për dhe ndjekja e procesit vaksinimit për këto grupet e riskut. Doktoresh Tomini, faleminderit. Faleminderit ju.